Ilirian dhe Arbër do të jenë emrat e dy trupave qellor që u përkasin shqiptarve. Sot Bashkimi Ndërkombëtar i Astrofizikantëve certifikoi zgjedhjen e mira shqiptarve që i bën emri të yllit HD 82886B dhe planetit që rrotullohet rreth tij. Këto dy objekte astronomike ndodhen më shumë se 416 vite dritë larg nesh, në konstelacionin e Luanit të vogël. Në një postim në faqen e saj zyrtare, fizikantja Mimoza Hafizi njofton certifikimin e emrave dhe uron shqiptarve që ato të jenë një augur i mirë për vitin 2020. Me këtë zgjedhje, ne shqiptarët dërguam një copë të historisë sonë drejt qendrës së galaksisë. Le të presim që në këmbim të marrim urimin galaktik për një jetë të gjatë e mirëqenie të kompiton. Le të jetë planeti Arbër një burim dijesh për ne dhe njerëzimin tokësor. Për emërtimin e këtyre trupave qellor u bë edhe një konferencë shkencore ku u përzgjodhën 6 çifte emrash nga 120 propozimet që ishin më të votuarat. Por emra zyrtar tashmë janë Ilirian për yllin dhe Arbër për planetin. Planeti që përket shqiptarve është qindra herë më i madh se Toka dhe ngjan me Jupiterin.